të fokusoni. E ardhmja? Po pra. Tani, ja, shikon ma hoqin nga më dhe sesh dhe i thoshe një. Do thoshe për Endri Fukën, pra, po të thosha që unë njerëzit me cilët punoj, po pra po. I besoj. I beson. Se po nuk i besove njerëzit me cilët punon, nuk arin do të i motivosh, dhe që sa ta nuk ndjeren zotër në karikën e tyre, mirë, e kuptova. Nuk merë për i tyre maksimumin. Dakor, atër, dhe bëj një pytje, si ka mundësi më vlasëm, se ti ke fituar tek pull me të gjitha mediat kundër në 2013, e banë më dhe për jomë? Të gjitha i kishe kundër paka shumë, nuk është të kishe njeri që të nështesë. Nuk kanë në rol të madhë mediat në këtë histori. Atër, kjo përforëson argumentin tim. Si ka mundësi atëri që kësa rande po vendosë të shkosh dhe në studio të njerëzë si puna ime, që të kanë sharë, Me urdhë nga lartë, më tha Fuka duhet të shkosh të Arjan Çani. Me ke serozisht të nej? Po mërë, më barua mitingun për Gradec, më morën, më fudhën makinë, më sotën të Arjan Çani. Për nëse, nuk është vendosu sot, e vendosën para, e sa ditë është do vje? Po, pra po, pa tjetër. Par po nësështë e Fuka, ti nuk do vje? Bile, bile, ata në për Gradec, kishin thënë që ta bëjmë mitingun në ora 6, se ora 5 është pak akoma e vështirë.